Rritet çmimi I ullirit në qytetin e Vlorës në këtë fund viti. Ndryshimi I çmimit me tendencë rritje të mëtejshme të ullirit dhe nënprodukteve të tij si vaji ullirit reflektohet më shumë në tregun e pakicës. Gjithçka vjen si pasojë e reduktimit të ndjeshëm të prodhimit të këtij produkti për këtë sezon, I cili pritej të ishte më I frytshëm, por ka rezultuar I kundërta. Qarku I Vlorës, I njohur për prodhimin e lartë të ullirit, këtë vit duket se ka prodhuar rreth 5000 kuintal, më pak nga sa ishin pritshmëritë e kultivuesve. Drejtori I bujqësisë dhe ushqimit Beqir Kashuri thekson se në uljen e sasisë së prodhimit kanë ndikuar kushtet atmosferike. Parashikimi I këtij viti pritesh të ishte viti I prodhimit të bollshëm të ullirit, sipas periodicitetit, një vit po, një vit jo. Kjo nuk ndodhi për arsye të shirave në maj. Drejtori Kashuri bën me dije se procedurat e subvencionimit të fermerëve vijojnë, ndërkohë në proces është edhe shpërndarja e granteve të fermerëve përfitues. Ka koma ende që se kanë marrë ato lekë që u takojnë ligjërisht. Kemi marrë siguri nga ministria, nga ministri, nga të gjithë që do të likuidohet gjithsej 2014, pra të gjithë ata fermerë, pra do vazhdojnë subvencionin për 2015. Qarku I Vlorës njihet për prodhimin e kultivarëve të veçantë, sikurse kultivarët e ullirit, agrumeve dhe sektori I vreshtarisë.